Veteranët e luftës UÇK-s kanë protestuar para kuvendit të Kosovës kundër diskriminimit që po ju bëhet veteranëve, invalidëve dhe familjeve të dëshmorëve. Ushtruesi i detyrës së kryetarit të organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, Faton Klinaku, ka thënë se veteranët ndihen të diskriminuar për shkak të anashkalimit të tyre. Në momentet e fundit nga ona qeverisë, në është sakatosur ligji. Kemi shpresën se nuk do të miratohet në kuvend, sepse ju kemi drejtuar deputetve. Me qenë se sot në ora 11, mbohet seanca e kuvendit të Kosovës dhe si pikë e parë e randit të ditës është miratimi i projekt ligjit për ndryshimin e ligjeve me anë të cilit ky pushtet po do që të heqë veteranët e luftës nga lidhja me pagën minimale, u vendos që të kundërshtohet kjo. U vendos që të protestohet kundër diskriminimit që po ju bëhet veteranëve, invalidëve dhe familjeve të dëshmorëve. Deputetët e zgjedhur të popullit duhet ju shërbejnë interesave të atyre që i sallën në ulset e kuvendit, e nuk duhet i shërbejnë interesave të politikës ditore. Ja, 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 ja